e dini, besoj, po unë po e përsëris sepse më jep kënaqësi ky fakt që Shqipëria ka aeroportin ndërkombëtar me rritjen më të madhe në Europë. Dhe aktualisht aeroporti po negocion me kompaninë amerikane Delta për të filluar fluturime direkte nga Amerika në Shqipëri. Nuk e di se kur do përfundoj kjo negociat, ndërkohë që ne po bëjmë gati të hapim dhe aeroportin ndërkombëtar të Vlorës, i cili do të jetë aeroporti me pistën më të gjatë në rajon. Është bërë e tillë pikërisht edhe për fluturimet transoqeanike. Dhe nga ana tjetër jemi duke diskutuar me kompaninë Air Albania për të mundësuar më në fund një fluturim të drejtë për drejtë të Air Albanias dhe natyrisht fluturimin e parë kur do të ndodhë, nuk ja u them dot se po e tham dhe nuk e mbajtëm bëhet problem, do ta bëjmë patjetër këtu në New York. Por e sigurt është që koha e gjatë që ju keni pritur për pasur një fluturim të drejtë për drejtë me Shqipërinë nuk do të jetë më aq e gjatë dhe besoj që një kohë të arsyeshme ne do ta realizojmë dhe do ta japim të lajm edhe do ta sjellim avionin këtu. Por arsyeja, ajo që më jep shumë kënaqësi është arsyeja pse kompania Delta ka shprehur interes. Dhe kompania Delta, ju dini, është kompania amerikane. Është pikërisht sepse edhe tur operatorët në Amerikë kanë kërkesa të rritura nga qytetarët amerikanë, ku natyrisht përfshihen dhe shqiptarët, për të vizituar Shqipërinë me fluturime direkte. Po,